duke ecur për gjatë rrugës në Kibe Kelmendi në lagjën Veternik. Këtu pranë zoti Sahit Ademi, cili është antari bashkësisë lokale të kësaj lagje. Lagje ku si po shitet, ndërtimet kanë filluar më të mëdha, ndërpo infrastruktura rrugore është në ngjecje. Kjo rrugë ka qenë edhe para luftës, ekzistuese, më po mbas luftës nuk është bërë diçka për këtë lagje. A janë shumica rrugës kështu pa trotuar, si këtë pas ka trotuar? Këtë lagje trotuar nuk ka për komësor, flitet që me planin regulativ bëhet zgjerimi rrugës një herët edhe trotuar për komësor. Të lagjës Veterniku dhe zotja Ademi Tuta mund në thuash se cilë është perimetri i lagjës Veternik, cilat i ka kufit dhe sa banori ka lagja Veternikut? Perimetri është vagi i gjanë se basia 5 lokale përpshirë prej Ulpiane të proni i matet një duke përfshirë ka palati i drejtësis në altë atje, ku fizohet me pronin e hajvalis deri të lagja Marigona atje, dhe një piesë të lagjet arabe atë e përpjetë. Dhe më thamë është një apsirë ku i kemi ndonë në 5 zona këtë lagje, se cila zonë e ka kryetarin e lagjës dë vetë, është një numër i konsideru shumë i banorëve këto, që sidomos në basë lufte, ku është bë ndërtimet në vaja, të larta. A mund është lutë më në thonë sa banori ka këtë lagjë? Kura fërësi? Tash nuk mund basë sakses me thonë, që unë për mendimin tim mendoj që më shumë se 3.000 shpi egzistu se janë në këtë lagje, po numre i banorëve janë ditë e ditë të rritë, kështu që nuk e kemi, se nuk e kemi bo bash matin edhe përcaktimin e banorëve të lagjes, kështu që mbetet në ditët e arshme, apo në ditët e arshme bëhet regjistrimi më marrë me këtë problem. Këtu ka banor trojeve të ndryshme. Për afërsisht janë 10-15 familje, ku gjendja ty në është mjafte keqe, nuk kanë kur fartarë në. Unë nuk besoj që dikush prej komune është dalë të vizitojnë dhe njëherë për kushtet e ty në mjaft të randa. Nga janë këta banor? Shumica janë prej komunës Medvegjës, por ndryshet disa familje nëve prej komunës Kamenicës, ku nuk besoj që as statutin të mund si njerës të lagjes nuk e kanë marë, e le ma pajisen me dokumentacion që... Që sa pja që tu e janë këta prej mas luftës. Prej mas luftës. Po. Në të rego që farë ka të veçant kjo lagja Veterniku, me qka karakterizohet? Lagja Veterniku të është një ndër lagjet në periferiket Prishtines, mirë po në këtë lagje më ngonë shumë sende. Një ndërto është shkolla, ambulanca, qerdhe publike e fëmive, fushë sportive, ku ka mjatë tri që bredhin në përfusha të lagjeve tjera. Është një sipërfaqe prej 4 hektaresh, ku na me kryetarën e bashkisë 5 lokale, zotri Delia Vdiun, kemi bo shumë kërkesa si me duke i marrë dhe me nënshkrimet banorëve të lagjës sonë që pushteti
lokal të na i mundësojnë për shpërndësimin e këtij vendi, për ndërtimin e këtyre katër objekteve që i kam më parë. Mirë po, në këtë lagje edhe infrastruktura rrugore mungon, ndriqimi i rrugëve pjesërisht është bëmës thëmë një rrugicë apo dy eventualisht. Do me thonë, ma mungon duke i përmend edhe tjera, një ndër më esencialja është edhe bashkësia 5, një zyre ta ketë bashkësia 5 lokale. Nuk ka bashkësia lokale zyre? Jo, mu më vjen keq që e thamë këtë, po me gojë plotë, se thonë, kryetari bashkësisë lokale deri sot është munduar shumë mënyra për me zgjedh problemin e kësaj lagje.